Vëllezër dhe motra të nderuara, durimi është një nga virtytet më të larta të njeriut. Durimi është një nga cilësitë më të mëdha të besimtarit. Dhe në gjuhën arabe, fjala durim ose sabër ka kuptimin pengim. Do të thotë ta pengoj njeriu veten nga bërja e diçkaje jo të hishme, apo nga rënja në sjellje jo të pëlqyeshme, përballë një vështirësie, përballë një fatkeqësie, përballë një sprove. Dhe siç dihet, njeriu është krijuar si qenia më e lartë dhe i është dhënë natyrshmëria e tij. Dhe ai është një qenie e ekuilibruar, sidomos pra besimtarët. Dhe kur përballet me sprova dhe vështirësi të ndryshme apo me fatkeqësi të ndryshme, ai asesi nuk e humb qëndrueshmërinë dhe ekuilibrin në të cilin është krijuar. Durimi është përmendur në shumë vende, si në Kur'anin famëlar, edhe në traditën profetike. Dhe në Kur'anin famëlar janë këshilluar gjithmonë besimtarët për të duruar. Dhe durimi është një mënyrë për t'i kërkuar ndihmë Allahu xhalla xhalalu, siç thuhet në ajetin Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salat. O ju që keni besuar, kërkojini ndihmë Allahu xhalla xhalaluhu me namaz dhe me durim. Pra krahas faljes, krahas lutjes, një mjet shumë i rëndësishëm për t'i kërkuar ndihmë Allahu xhalla xhalaluhu është durimi. Dhe thot Imam Gazaliu, një nga dietarët më të mëdhenj të ummetit, thot vërtet durimi është një cilësi dhuruar vetëm njeriut, sepse përshtatet me natyrshmërinë e tij. Durimi nuk i është dhënë kafshëve, sepse kafshët janë krijesa të mangëta, ato kanë vetëm instinkte. Gjithashtu nuk i është dhënë edhe engjëve, sepse engjët janë qenie të plotësuara, janë të krijuara vetëm për t'u bindur Allahu xhalla xhalalu, ndërkohë që njeriu ka mundësi zgjedhje. Pra mund të zgjedhë të mirën ose të keqen, dhe gjithashtu sprovohet, ndryshe nga kafshët dhe engjëjt. Thot profeti Muhammed alayhi salatu wasalam në lidhje me durimin, duke u shprehur se ka 3 lloje durimesh. Një është durimi kundrejt fatkeqësive. Një tjetër lloj është durimi në devotshmërinë apo në çuajin në vend të urdhëresave të Allahu xhalla xhalalu. Dhe lloji i tretë është durimi ndaj gjunafeve. Dhe thot profeti alayhi salatu wasalam, kush duron ndaj një fatkeqësie deri në fund të saj, derisa pra t'i largohet, atëherë shpërblimi i tij nga Allahu xhalla xhalalu është 300 gradë. Themi 300 virtyte, 300 shkallë, diferenca e të cilave është sa largësia mes tokës dhe sa distanca mes tokës dhe qiellit. Ndërkohë më pas vazhdon hadithi, kush duron në devotshmërinë ndaj Allahu xhalla xhalaluhu, pra në kryerjen e obligimeve dhe urdhëresave të tij, shpërblimi është 600 gradë, distanca e të cilave është distanca mes tokës dhe 7 shtresave të saj. Dhe kush duron ndaj një gjunahu, pra ndaj një cytje të shejtanit, shpërblimi i tij është 900 gradë. Distanca e një grade pra është sa distanca, vlera e një grade është sa distanca mes tokës dhe arshit të Allahu xhalla xhalalu. Pra shikojmë vëllezër dhe motra çfarë shpërblimesh ka në durim dhe në llojet e durimit. Normalisht kur ne e përmendim durimin, fillimisht na vjen në mendje pra
lloji I parë që është durimi ndaj fatkeqësive. Dhe është normal, domethënë është normale sepse njeriu gjatë jetës së tij përballet me vështirësi, me fatkeqësi të ndryshme dhe normalisht arsyeja e krijimit të njeriu ajo është pra në këtë botë, sjellja e tij në këtë botë është sprovimi. Njeriu duhet sprovohet me qëllim që të ndahet I miri nga I keqi, I drejti nga jo I drejti. Dhe besimtari pra sprovohet në këtë jetë, mund sprovohet me fatkeqësi të ndryshme. Dhe përballë këtyre fatkeqësive ai duhet të durojë. Dhe siç thuhet në ajet, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Thot Allahu xhalla xhelaluhu, padyshim ne do t'ju sprovojmë juve me frikë, me uri, me humbje të pasurisë, me paksim të pasurisë, me humbje në jetës dhe të fryteve të saj. Wa bashiri sabirin, përgëzoj durimtarët, përgëzoj besimtarët që bëjnë durim ndaj këtyre fatkeqësive. Kush janë to? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Janë ato të cilët kur I godet një fatkeqësi, një sprov, thonë ne jemi të Allahut. Ne I përkasim Atij. Ai na ka krijuar. Ai na e ka dhënë të jetë si dhuratë. Jemi pronë e Tij. Pra ne jemi të Allahut dhe tek Ai do të kthehemi. Dhe një kusht që besimtari ta arrijë shpërblimin e duhur në durimin karshi fatkeqësive është që ai të durojë në momentin e parë kur I bie fatkeqësia apo sprova. Sepse momentin e parë, pra momenti I parë është momenti më I vështirë. Dhe tronditja më e madhe që mund të pësojë njeriu është momenti I parë me cilin përballet me sprovën dhe vështirësinë apo fatkeqësinë. Dhe tregohet përsëri një hadith, një grua në kohën e profetit alayhis salatu wassalam po vajtonte në varrin e të birit. Dhe sigurisht kjo është sprova më e madhe që mund të përjetojë një njeri, humbjen e fëmijës. Dhe ajo po vajtonte, profeti alayhis salatu wassalam e pa dhe ju afrua dhe I tha që mbështetu tek Allahu dhe bëj durim. Ajo nuk e njihte profetin alayhis salatu wassalam. Dhe I tha, largohu, tha, ik, sepse ty nuk të ka goditur ajo që më ka godit mua. E largoi profetin, nuk e njihte sigurisht. Më pas I kaloi ai moment, gruas I thanë që ai person pra që të foli apo të këshilloi ishte profeti alayhis salam. Dhe ajo normalisht u bë pishman dhe shkoi të takonte profetin alayhis salam. Dhe kur e takoi I tha, më fal, o I dërguari I Allahut, nuk e dija që ti ishe profeti I Allahut. Më fal. I kërkon falje, profeti alayhis salam I thot që durimi është në momentin e parë të fatkeqësisë apo të vështirësisë. Pra kur të bie sprova apo vështirësia, besimtari duhet të durojë. Nuk duhet të ankohet, o Zot, pse ma dhe këtë, pse më sprovove kështu, unë të falem ty, të lutem, I çojnë në vend urdhëresat e tuaja dhe ti po më jep këtë sprovë, këtë fatkeqësi kaq të madhe. Nuk ankohet shumë besimtari. Besimtari thotë, të falenderoj o Allah. O Allah, domethënë më jep gajret që unë ta mbaj dhe ta përballoj këtë vështirësi apo këtë fatkeqësi. Kjo është sa I përket llojit të parë. Kemi dhe dy lloje të tjera që është durimi në devotshmëri apo në çuarin në vend të detyrimeve apo të obligimeve të Allahu xhalla xhelaluhu dhe lloji tjetër durimi ndaj gjunafeve. Dhe këto lloje të durimit janë të vazhdueshëm. Dhe këto lloje durimesh neve na shoqërojnë në çdo moment të jetës sonë, sepse në çdo moment të jetës njeriu pra duhet të largohet nga gjunahet dhe duhet të kryej urdhëresat që Allahu xhalla xhelaluhu e ka urdhëruar. Dhe siç e tham,
njeriu në çdo moment është në luftë me nefsin dhe me shejtanin e mallkuar, sepse ato e urdhërojnë atë apo e nxisin atë tek e keqja, dhe besimtari çfarë bën? Bën durim, zgjedh mirën, zgjedh urdhëresat e Allahu xhalla xhelaluhu dhe largohet nga gjunahet. Dhe siç e shprehim në hadithin e lartë përmendur, shpërblimi pra për këto dy lloje durimesh ishte edhe më i lartë. Allahu xhalla xhelaluhu na bëf nga ata besimtarë që janë të durueshëm dhe këtë cilësi e kanë bërë pjesë të natyrshmërisë së tyre. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.